Një nga ishte i masave sigurisë që struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, dha ditën e djeshme, i përket prej kodrës, një personazhi dhe njohur për media në vend dhe jo vetëm, teksa ende nuk dihet se çfarë akuza shërëndojnë mbi ta në dosjen e re, 47-vjeçari nga Mansia e Madhe, i cili rezulton i shpallur në kërkim, disa vite më parë dyshoi se ishte pjesë e një grupi që planifikonte të vriste kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti, deputetin Xhavit Haliti, dhe një komandant UÇK-s me emrin Ismet Haxha. Sipas dokumenteve të njësisë kundër terrorizmit, roli i prekodrës në serinë atentateve që kishin për qëllim destabilizimin politik të Kosovës ishte ai i atentatorit dhe vrasësit Albin Kurtit. Ai përshkruaj si person që dinte se si të përdorte edhe armën e zjarrit të llojit sniper. Sipas planit fillimisht do të vrite Ismet Haxha dhe më pas Xhavit Haliti. Një muaj pas vrasjes së deputetit të PDK-s, do të vritej edhe kryeministri Albin Kurti për të dukur si akt akmarrjeje. Pas publikimit të lajmit në media, foli vet Kodra i cili mohoi akuzat dhe ngritur ndaj tij. Çka më shpjegu se është diçka që vetëm kanë shpik, sigur kanë shpik persona të pa identifikuar për mua. Albin Kurtin e njoh vetëm përmes televizionit. Unë nuk e njoh dhe nuk kam asnjë lidhje në Kosovë për asnjë lloj qëllimi të keq. Më vjen keq më keni akuzu, po më merrin e qaf, mua dhe familjen teme. Për herë të parë kam marr paradite rreth orës 11, kam qenë në Shkodër në kafe dhe më thërre dikush me gjermania dhe më thot, a je duke i shikuar lajmet? Dhe kur e pasha të gjë që unë se kisha imagjinuar kur në jetën time, tha Kodra sokoe. Por si u zbulua emri i tij? Dokumente sekrete nga policia e shtetit kanë rrjedhur pas sulmit të kryer hakerët iranian të njohur vë publikun si Homeland Justice dhe kanë zbuluar disa atentate të planifikuara ndaj zyrtarëve shqiptarë dhe atyre të Kosovës. Dokumentet kanë zbuluar se është tentuar vrasja e disa personave, mes tyre ish krye demokrati Lulzim Basha dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, dhe shtyre ishte tentuar eliminimi Ismet Haxhës dhe Xhavit Halitit, dy zyrtar në Kosovë. Mediat kanë raportuar dhe se prekodra është arrestuar edhe në verën e vitit 2011, pasi kishte penguar mbajtjen e zgjedhjeve lokale në shall të Shkodrës dhe se ishte simpatizant i njerëz prej dy partive të mëdha në Shqipëri. Po ashtu dyshoi edhe për lidhje të forta me mafian e mallit të zi, me nipin e tij që pretendohet të jetë zënë me substanca narkotike dhe të ketë pasur probleme ligjore në këtë vend. Ai ishte dyshuar edhe për lidhje të forta me mafian e mallit të zi, me nipin e tij që pretendohet të jetë zënë me substanca narkotike dhe të ketë pasur probleme ligjore aty. Ka lidhje të forta me mallazezët. Këta grupi i Kodrës bën krime dhe i mbulojnë se kanë lidhje me shtetin. Nipi i Kodrës raportohet të jetë pëllumguri, i cili madje edhe kishte shtanë në drejtin të zyrtarëve policor mallazez, kur ishte penguar në aktivitetet e tij, që kishin të bënin me transportimin e 88 kg lëndë narkotike cannabis sativa. Policia e shtetit shqiptar kishte qenë në banesën e zotit Kodra, ku kishin gjetur një numër të madh armësh, por jo te personi në fjalë. Ai kishte dy fëmijë të mitur në momentin e bastisjes në forcat e rendit, shkruante Asoko Gazeta Nacionale, por asgjë nuk u vërtetua. Për e Kodra ishte shpallur në kërkim edhe për dosje metamorfoza. Emri i tij doli në përgjimet e Sky ETC, ku u zbuluan lidhjet e grupit Bajri me biznesmenin Pëllum Gjoka, tashmë i shefin e operacionale Soltion Bistri, dhe ish prokurorin e Kuksit Gjevaj Lita. Nga dosja u zbulua se ky personazh i kishte marrë porosi dhe kishte siguruar kushtet dhe mjetet për të kryer disa vrasje. Sipas gazetarëve të Kronikës së Zezë, në Elbasan për e Kodra është edhe autori dyshuar për atentatin ndaj Ardian Çapjas. Emri i tij ka dalë edhe tek dosja e vrasjes së Kastrio Tërëçit, ngjarje kjo e ndodhur në Rrëshqe në datën 7 janar 2020. Sipas burimeve nga policia dhe prokuroria e Lezhës, për e Kodra nga viti 2020 ka qenë një person i dyshuar si autori i mundshëm i ngjarjes, por për shkak se nuk gjendej në Shqipëri, marrja një analizë ADN-e nga policia ka qenë e pamundur. Në korrik të vitit 2022, kur Kodra erdhi në Shqipëri, u shoqërua nga policia dhe nga testimi i profilit ADN-s së Kodrës në profilin ADN-s së sekuestruar, në banesa nga u qëllua me sniper Kastrio Tërëçi, nuk u gjendën të dhana për pullshmërie.